së bashku në transmetim të drejt për drejt, do të lidhem tani me kolegen Rovena Cerka, sigurisht është duke ndjekur nga afër marshimin e paralajmëruar më herët nga shkolla Fanoli në drejtim të Ministrisë së Arsimit në Mosgaboj, ja tek e kam Rovenën, janë prindër, qytetarë të shumtë, e disa ta protest në radhë, kjo e qytetarëve pas vdekjes tragjike të voglushit 14 vjeçar Martin Sani. Rovena, përshëndetje. Përshëndetje Ina, pas 18 nëntorit ku ndodhi dhe ngjarja tragjike pranë shkollës Fanoli, kjo është protesta e katërt nga shoqëria civile dhe nga prindër, të pa organizuar le themi në një grup të përcaktuar, por thjesht prindër të cilët dëshirojnë që të japin zë kësaj kauze për të rritur më së tepërmi sigurinë në shkolla, po marshojnë në protestën e katërt në mënyrë paqësore nga shkolla Fanoli pikërisht para Ministrisë së Arsimit, ku edhe me ndihmën e kolegut tashmë mund të shikojmë që janë vendosur edhe trupa të policisë së shtetit për të siguruar rendin pra në një farë forme. Megjithatë, le të pyesim edhe disa nga protestuesit se çfarë kërkojnë edhe në këtë protestë të katërt. Për çfarë keni ardhur sërish? Ju kam parë, besoj, në të gjitha protestat po, më parshme. Çfarë kërkoni? Mirëmbrëma. Unë për vete kam ardhur thjesht në mënyrë sensibilizimi për t'u treguar gjithë atyre që nuk dalin në proteste, duhet jemi të sensibilizuar dhe të bashkuar për kauzat që na prekin të gjithëve. Faleminderit. Zotri, keni qenë në protestat e më parshme? Po. Kjo është protesta e katërt për të cilën merrni pjesë? Po. Çfarë kërkon? Më tepër drejtësi për Luizën dhe për Martinin. Po. Vetëm për kaq. Unë jam pensionist, nuk po flas për veten time tani, se jam bëj demonstrat në vend tjetër, po këtu kemi ardhur për Martinin. Pse ju keni fëmijë nipër? Patjetër, patjetër. Moshës së adoleshencës. Po. Si e shikoni atë? Ka siguri sot në shkollat shqiptare? Asgjë, asgjë. Vetëm gënjen kot, asgjë ka siguri. Aty hyn droga, hyn çdo gjë më në. Faleminderit. Ndërkohë që vazhdojmë të shikojmë protestues të shumë, të cilët kanë qëndruar në këtë protestë kohë pas kohe. Këtu shikojmë në fakt edhe një zonjë shoqëruar me fëmijë. Jo, faleminderit. Jo, nuk. Që të shikojnë se ku ndodhemi, se në çfarë gjendje është. Nuk ka nevojë, nuk ka nevojë po shumë e pasigurt. Nuk ka nevojë për asnjë lloj komenti, duket puna vet. Faleminderit. Nuk janë të pakët tina edhe prindrit dhe gjyshërit të cilët kanë ardhur të shoqëruar nga fëmijët. Në protest për të siguruar, për të kërkuar më shumë siguri për fëmijët e tyre, u ka dhe nga ata gjyshër të cilët ndoshta nuk i prek drejt për drejt ajo ngjarje rënd, apo nuk është se kanë fëmijë, por ja të kërë dëgjojmë një qytetar tjetër, po. Po. E sa ta protestës në cilën me një pjesë për këtë kaqë? E treta. E treta. Qfarë kërkoni sot? Dorëheqjen e ministres, e cila ka shkatruar shëndetësinë dhe me sa duket nëse qëllimi do ishte që të shkatrojë arsimin dhe sportin njëkohësisht, ku Martini ishte edhe sportist edhe nxënës, duhet së paku të bëjë të vetmen gjë që është më e thjeshta dhe që ka fiks në dorë që të jap të firmosi dorëheqjen e saj, duke mbajtur një fije përgjegjësie dhe duke rikthyer një farë nderi në figurën e saj. Ne kërkojmë sot që të shkarkohet ministre e arsimit ose të dorëhiqet. Pse nuk kërkojmë të njëjtën gjë për drejtoreshën e shkollës apo për hallkat e tjera të institucioneve, cilat mund të jenë edhe përgjegjëse drejt për drejt apo indirekt? Atëherë, më vetë shefi që dhe ju gazetarët e kërkoni këtë gjë, ashtu si ne protestuesit, gjithashtu dua të them që ministri të paktën të jap shembullin e mirë, ashtu si nuk është se duhet të krahasojmë Ismail Qemani, por të paktën na i dha shembullin Ismail Qemani duke dhënë dorëheqjen dhe të gjithë hallkat që duhet të japin dorëheqjen, si rrjedhimisht është e përfshirë në kërkesën tonë për dorëheqjen e ministres. Normalisht që ne nuk themi që ministrat të japin dorëheqjen dhe të tjerë të rrinë në punën e tyre që nuk po bëjnë. Është bërë edhe një thirrje nga ana e kryeministrit për të pyetur qytetarët nëse duan që të mbyllen fare rrjetet sociale si TikTok apo Snapchat apo të bëhet një kufizim i tyre. A jeni ju dakord me këto masat propozuara nga qeveria? Atëherë, kryeministri nuk bëri pyetje nëse donim që të hiqeshin apo jo, ai propozoi që të hiqen dhe të vendosen masa kufizuese për moshën hyrëse në platformat sociale, por sigurisht nëse problemi është edukimi cilësor, nëse problemi është hapësirat publike që mungojnë, ku të socializojnë qoftë fëmijët, qoftë rriturit, qoftë
pensionistët, nëse problemet janë mungesa e diellit për shkak të gratacelave që po ndërtohen në Tiranë, atëherë le të provojnë që ta heqin TikTokun, por nuk do jetë zgjidhja e problemit, sepse zgjidhjet e problemit qëndrojnë diku tjetër dhe qëndrojnë në arsimin cilësor, në rritjen e ndrejshimit dhe në rritjen e shembullit cilësor për fëmijët. Rovena, ka pra, ina duhet të rikujtojmë se janë të shumë prindrit të cilët insistojnë se kjo çështje është përpiqen ta lënë në harres historinë e vrasjes së Martin Canit. Por nga ana tjetër e bëj këtë pyetje për të kuptuar nëse ka qytetarë të shumë në shesh ditën e sotme krahasuar kjo me tre protestat e tjera të mëparshme, apo sa vjen edhe numri i qytetarëve zvoglohet për të lënë të kuptohet, për të kuptuar pasaj se çfarë po ndodh, a vjen qytetarët të kenë të njëjtin grind për të protestuar dhe për të ngritur zërin për problemet që e karakterizojnë arsimin sot, apo është zbehur kjo si çështje? Në fakt po, Ina, duhet të pranojmë se është më i ulët numri i qytetarëve pjesëmarrës në këtë protestë të katërt për vrasjen e 14 vjeçarit Martin Cani, por vjojmë të shikojmë që një pjesë e tyre vazhdojnë të jenë po aq këmbgulës dhe të kenë po të njëjtat kërkesa, duke ardhur sërish dhe duke protestuar para Ministrisë së Arsimit me kërkesat e tyre, një prej të cilave është edhe dorëheqja e Ministres së Arsimit, ndërkohë që të shumtë prej tyre nuk reshtin së protestuari, por le t'i pyesim për më tepër. Zotri, për sa ta protestosh, për cilën keni ardhur? Në fakt është hera parë që vije sot, por që kam qenë me vedije në çdo protestë që është bërë për këtë çështje. Dhe mendoj që është shumë e rëndësishme që të jemi prezent çdo ditë për këtë çështje, sepse është siguria fëmijëve tonë edhe duhet jemi çdo ditë prezent në këtë protestë. Mendoni se ka siguri sot për të miturit në shkolla, në ambjentet rreth shkollave? Shumë e vakët. Ju jeni i shoqëruar me vajzën? Po, kjo është vajza ime, unë kam edhe një djalë më të vogël, edhe çështja është që nuk funksionon vetëm kaq. Mendoj që duhet jemi përditë për të kërkuar një siguri më të madhe në shkollat tona. Nga komunikimet që keni bërë me fëmijët tuaj, a keni konstatuar diçka të tillë edhe prej tyre? Kjo është e përhershme, më thënë nuk ekziston një siguri e përhershme, por e rëndësishme është që neve të jemi prezent dhe të ngrim atmosferën dhe sigurin dhe ndërgjegjen e gjithve për të bërë një ndërgjegje të përgjithshme për sigurin në shkolla. Cilat mendoni se janë zgjidhjet për këtë problem? Zgjidhjet janë shumë të përgjithshme, duke filluar nga familja dhe duke vazhduar pastaj edhe me pjesën tjetër që vazhdon edhe me sigurinë në shkollë, me institucionet dhe gjithë tjerët. Cilat janë kërkesat kryesore për këtë protestë? Një ndërgjegjësim dhe një reagim institucional në radhë parë dhe pastaj edhe përtej kësaj edhe ndërgjegjësim edhe shoqëror që gjërat e tjera mos ndodhin më. Dorëheqja e ministres është një... Kjo është një arë për tyre, për nuk e zgjidh. Rëndësishme është që të ketë një diçka më tepër se kaq. Çfarë mund të ishte? Mund të ishte një politik që gjërat e tjera mos ndodhin më. Ju faleminderit. Okej, Rovena, më lejo të bëj një pyetje. Pra insistojnë edhe shumica e prindërve, Ina. Po. Sigurisht që ti e the në nisje të transmetimit të Drejt për Drejt që kjo është protesta e katërt në radhë. Ka një reagim nga institucionet për kancë dhe nëse do të vijojë të jetë kjo lloj qetësie nga ana institucioneve për kancë, çfarë do të ndodhë me protestuesit dhe me ata organizatorët e kësaj proteste? Sepse unë të pyeta dhe thash sepse përflitet vërtet që ka një tkurje të numrit të qytetarëve të cilët marrin pjesë në këtë protestë. Çfarë është vendosur nga ana e protestuesve? Si do të vijojë më tej ky aksion i tyre, kjo lëvizje e tyre, edhe të gjitha kërkesat që ata kanë në fakt? Në fakt, nga një komunikim që kemi pasur me organizatorët e protestës jashtë kamerave, ata kanë pohuar se po numri është pak më i tkurur se herët e kaluara për këtë kaos në këto protesta, protesta e katërt, si që thame dhe më herët, Ina, por si pas tyre ka arsye të ndryshme se përse prindrit nuk mund të jenë prezent në të gjitha protestat, si që mund të jenë edhe angazhimet familjare apo profesionale, por ata insistojnë se do vazhdojnë të organizojnë protestat dhe duke kërkuar më shumë siguri
siguri në shkolla, deri në momentin e fundit, deri kur të vazhdoj të ketë protestues dhe qytetarë cilët do vazhdojnë të kërkojnë mbështetje për kauzën e sigurisë në shkolla dhe për drejtësi për vrasjen e Martin Sani. U fol edhe për një bojkot të procesit mësimor pak ditë më parë, pra prindrit vetë e theksuan e thanë që fëmijët nuk do t'i çojmë në shkolla, nuk do të ndjekin procesin mësimor, sepse nëse nuk do të ketë një përgjigje nga ana e institucioneve përkatëse, është lënë harres edhe një opsion i tillë, pra nuk do të ndodhë, si do të procedohet më tej. Pati në faktin në një reagim, ditën e mërkur, kur ishte edhe protesta e tretë mbi këtë çështje, ku shumë prindër ju bashkuan protestës së bashku me fëmijët e tyre, duke mos i çuar në klasat e shkollave, megjithatë, duke qenë se unë jam edhe vetë prind dhe në një nga shkollat në Tiranë, më lejoni vetëm të ju lexoj edhe një mesazh i cili ka ardhur sot në telefonin tim personal, ku thuhet: ditën njërën nga ditët e javës, për të mos e theksuar për të bërë ditur shkollën, do të zhvillojmë takim me prindër. Tema e takimit: siguria në shkollë, bashkëpunimi mësues prindër për mësimdhënës, mësimdhënje dhe siguri të fëmijëve në shkollë dhe jashtë saj. Ide, sugjerime dhe nisma për shkollë dhe komunitet të sigurt. Ora 17:30. Pra, duke qenë ka një reagim nga profesorësit e shkollave, drejtorët e shkollave përkatëse. Po, okay. Patjetër. Të gjithë ne që jemi prindër dhe kemi fëmijët tanë për shkolla e dim se janë bërë tashmë një sër takimesh në përshkolla me drejtoritë e shkollave dhe me përfaqësues të prindërve, dhe këto takime duket se po vazhdojnë edhe në shkollat fillore, edhe në shkollat nëntëvjeçare, por edhe në gjimnazet patjetër. Kjo sigurisht që duket sikur nuk merr shkas nga ngjarja e 18 nëntorit, por nuk ka lidhje të drejtë për drejtë. Janë takime të cilat shkollat i organizojnë her pas here, por me gjitha të nuk mund të themi se do të jetë zgjidhja finale takimi me prindërve dhe drejtuesve të shkollave, por është një iniciativë, okay. Është një nismë e cila hap dialogun, ashtu si që do duhet të ishte edhe më herët, në fakt, me prindërve, mësuesve dhe drejtuesve të shkollave, Brovena. Ku gjithmonë duhet të ketë një njoftim të ndërsjell për çdo shqetësim të fëmijëve. Faleminderit Rovena për këtë lidhje të drejtë për drejtë, sepse do më duhet tani të shkoj drejt për së drejti me seancën parlamentare.